Nga Tirana të gjendur mes vështirësive dhe pas një të ardhur, familja prej pesantarësh Arben Heshtës do të rikthehej në qytetin e Lezhës. Por mungesa një banese dhe kushtet të vështira dhe këtu bën që për muaj të tërë streha vetë me tyre të ishin shkallë të stacionit të trenit. Rasti në fjalu mor ditët të fundit në shqyrtim nga bashkia, e cila i strehoj përkosisht në një dhomë në ish godinë në OSHE, por që nuk plotëson as kushtet më minimale. Kërë familjari Arben Heshta tregon vështirësit me të cilat përballet familja e tij dhe apelon për mbështetje. Pas një kushti çfarë, ja. Si që shikoni vetë, edhe për ujë është shumë keshë, ujtë në mushë, po shke bashkire. Këshu që së mund të jetoj dhe këtu. Ska ma asë ndihme ekonomike, asë ndihme sociale, asë tokë, asë shpi, asë i gjithë çfarë, ja. Dërë zotit. Dëshira më madhe e fëmijëve është që të shkojnë në shkollë. Ato nuk dinë të shkruajnë e as të lexojnë si bashkëmoshatarët e tyre, por janë të detyruar që të dalin në rrugë për të kërkuar lëmosh. Ne kërkojmë një shtëpi. Ku të arrijm shtëpinë, shkojmë në shkollë. Kjo dëshirë të shkosh në shkollë? Po. Por tani nuk shkon dot. Ja. A din shkruash? Ha? A din të shkruash? Jo. Ke qenë asnjëherë në shkollë? Ja. Më shqetësues është fakti se edhe kjo dhomë kësaj familje është dhënë përkohësisht dhe kur të largohen nga aty, nuk dihet se ku do të përfundojnë.